Siç kishin jetuar bashkërisht 15 vite pra njëri tjetrit duke ndarë mërzinë e kurbetit, ashtu u përcollën edhe në jetën e hamshueshme vëllezërit Refik dhe Xhemal Hasani nga fshati Senokosi Gostivarit, të cilët humbën jetën në tërmetin katastrofal që goditi Italinë qendrore më 6 prill. Me rite fetare, ata u varrosën pra njëri tjetrit në varrezat e fshatit të lindjes, ku ishin grumbulluar mira banor nga rrethina e Gostivarit dhe më gjerë për të adhën lamtumirën e fundit. Për familjen e afërt, dhimbja ishte e papërballueshme. Mirë po të shtyrë nga nevojat jetësore dhe kushtet e rënda ekonomike në Maqedoni, djemët e tyre do të janë të detyruar të vazhdojnë rrugën gurbeçare të prindërve, edhe për kundër tragedisë së përjetuar. Shkojmë vetëm për dokumenta të rregullon, jetë të vazhdojnë. Në varrimin e tyre ishte prezent edhe Avdush Aliu nga fshati Selci Tetovës, i cili në tërmetin e ndodhur ka marrë lëndime të rënda. Ka më garo që ati e shpis poshtë, të këndhom rënda, më garo gjise odës. Këna të po me thi me dalë ka dira, së mund shna me dalë. Këna thi murin me babën, me dorë, me krije. Këna dalë në sobën tjetër. Këna këci këmë kësi prej në ditin ka të poshtë. Diku foma sot u varrosën edhe në Bogovinë të Tetovës. Bashkë me Alena Iruli në cila humbi jetën në tërmetin katastrofal në Itali, u varrosë edhe gjyshi i saj Gjevahir Iruli. I tronditur nga lajmi i kopshëm për vdekjen e mbesës 11 vjeçare, a i ka pësuar infarkt dhe pas 3 ditëve që ndrim në spitalin e Tetovës, sot kanë ndërruar jetë duke u varrosur pra mbesës e vetë. Ndërkaq në reqicë të Tetovës është varrosur Nuria Avdiu. Të shtunë në negotin do të varroset Valbona Osmani, e cila po ashtu humbi jetën në këtërmet. Ku fomat e viktimave janë sjellë sot në Maqedoni përmes Shqipërisë. Familjarët falenderojnë autoritetet shqiptare për sjelljen korrekte dhe ndihmën e dhënë si nga ambasada shqiptare në Rom, po ashtu edhe nga policia shqiptare, e cila i ka shoqëruar gjatë të rrugës. Ndërkaq janë ankuar nga sjellja jo korrekte autoriteteve doganore të Maqedonisë. Nga Shkupi për TV Klan, Isen Saliu.